ne hym tash në dialog, në pyetje. Veçan një fjalë. Tash kjo ka ndodhur. Domethënë ata kanë investuar këto parë, i kanë marrë, unë tash kam drejt morale, edhe pse s'kam drejt juridike, edhe pse s'kam drejt faktike. Me thënë që 2 milion euro kanë shkuar tek 15 xhepa, për më kthyja pet në disa xhepa në vetvendosje. Kam drejt në thonë. Kam drejt në interpretu këtë kështu. Sepse për mua, si, maj s'pari si kryetar komune, nuk ka logik. Po si një kryeministë nuk do të ketë logik, mi dërguar gjitha të mjetë, mi dërguar gjitha të mjetë, tek disa individ të caktuar në login të ta, këto ojë që për qaj ka shfrizu këto mjetë, kanë pas nëjë pushat, kanë dimun e shkollë, kanë dimun e... Që, shumë pytje me vendë. Shemo, e ki një shoqat që është themeluar 3 ditë para shpallës e konkursit, ja, e cila ka aplikuar në atë konkurs për të recituar 5 vjesha, për të cëti ka marë 45.000 euro. Ja. Një qeter është interesant. Për shembol, këto mjetë jënë dërguar në... A din shumë është ma interesant, për këto ka vendimet shkrum, nuk është laf. Ja, nuk po thomo në këto dishka. A di, këto ka vendime, këto ki komision, në këtë komision është Ilir Kapiti, kryetar, si pas Rakmi Mustafit. Për mbojti në një mbramje, jënë shku 25.000 euro. 5 poezijë. A di, 5 poezijë, jam e recituar, 50.000 euro. Ja. Në këtë komision... Dhe për këto poezi, ku jo në recitu? Ashtë organizu në imbramje? A ne zhëm të organizu në imbramje? Ne organizim ka po. O, ajta organizuajnë në midis Hollywoodit në imbramje, 50.000 euro nuk kështon. Po, po, po. Pra ndaj po thërë, po. Shash, kjo komision e ka pas në krye kryetarin nësa, e ka pas Ilir Kapiti. Ilir Kapiti ka që në kurti një zavendës ministri i financeve, në kurti 2 është sot ambasador në Angli. Kjo ka qenë në komision. Si pas qëndrime publike të kryetarit të këtij Këshillit Nacional që e ka bërë këtë konkurs, ai ka qenë kryetar i komisionit. Do thotë Ilir Kapiti, po ka qenë kryetar i komisionit. Kryetari i komisionit për qytyn e TOJSQ-ve. Për çto mjetë? TOJSQ-ve. Eksakt. Po çish mund të ai ambasador në Angli me kon duni me pyet ata, ai prokurori tash do të vepër penale më. Eksakt, do të bëj. A keni denoncuar jam duket këtë rast në prokurori tonë. Dhe deri ku kam rri? Në këtë denoncim janë 18 persona. Kjo është merr një ambasador i Republikës Kosovës në Mbretërinë e Bashkuar ka qenë kryetari i komisionit për ndarjen e mjeteve për OJS që caktuar nëse kuptova mirë. Kjo është shumë mirë, shumë mirë. Kjo është skandal. Skandali kjo. Kur njët nuk e këmë të gjuhë. Eksakt. Edhe këtë gjatë gatë mirë në me gazetari, por kjo është e të mërshme. Po, po, po. Ai ka qenë kryetari komisionit për ndarje të mjeteve të Republikës Kosovës për OJS që të caktuar në bazë të Këshillit Nacional të Luginës. Po, për atë tash parëzit që kam drejt tash me thonën që po getë, si pas asaj që është përshifët kështu në horizont, edhe pse s'ka faktike, që të mjetë që kanë shku në Kosovë, ju në këthuja petë në vetë vendosë. Po e fatë këtoj, ja. Për këtë duhet me pas fakte. Ja, ja, unë s'po thamë s'kam fakte, unë e thash, kam drejt interpretacion. Po dëshaj, po dëshaj. Po kjo ka parti që ai ka qenë hajde pe kësaj bombe, komisionit edhe që janë dhënë kështë 5 mjerë o për një mbramje. Kjo është të merë dy jasë.